Eurokomisioneri Johannes Hahn është takuar me krerët e politikës shqiptare në kuadër të takimit të nivelit të lartë Shqipëri-BE. Ai është pritur në takim rreth orës 9:30 nga presidenti i Republikës Bujar Nishani. Kreu i shtetit vuri në dukje se zbatimi reformave sipas udhërrëfyesit të përcaktuar nga Komisioni Evropian duhet të jetë prioriteti prioriteteve, përfshirë reformën në drejtësi, por edhe të katër prioriteteve të tjera. Duke u ndalur tek reforma në drejtësi, presidenti tha se kjo reformë që ka përcen kufijtë e mekanizmave të sistemit të drejtësisë dhe përbën një reformë kushtetuese, duhet të sigurojë me do e mos jetë gjatësi. Në takimin që zhvilloi me kryetarin e Kuvendit Ilir Meta, në fokus ishin ndryshimet kushtetuese për reformimin e sistemit të drejtësisë, ku Meta rikonfirmoi se menjëherë pas dakordësisë së palëve politike në Komisionin e Posaçëm, ndryshimet e propozuara do të votohen menjëherë në kuvend pa vonesa. Eurokomisioneri Hanu takua dhe me kryetarin e Komisionit të Posaçëm për reformën në drejtësi, Fatmir Xhafaj. Gjatë bashkëbisedimit, Xhafaj bëri dhe një ekspoze të procesit deri më sot, duke theksuar se udhëheqës në këtë proces kanë qenë gjithëpërfshirja, transparenca, konsultimi me ekspertët, si dhe dialogu i vazhdueshëm. Hanu shpreh se reforma është e vështirë, por ai është besimplot se do t'jap rezultate pozitive për të ardhmen europiane të vendit.